Të gjatë jeta me, shpresoj që jeni mirë. Ndërkohë që unë po e bëj një kafe gati, se po pras mysafir sot, po du me bu një video informuese. Injoroni këtu që i kemi për vitri hala se veç po na pëlqejnë, edhe kena vendos me i lon. Videoja informuese është për krejt juve që jeni të më pyet për kodet e veshjeve që unë jam të i postu në rrjetet e mia sociale. Si do që t'jetë, çdo veshjen time ose çdo kod të veshjes që unë jam të e ekspozu në rrjetet sociale, kodet mundini me i gjetë te një grup që quhet Bulletin në TikTok, ku në profilin tim e keni atë Cozy with Tringa. Aty mundini me hi edhe gjatë gjithë kohës unë kam i postu kodet edhe linqet ku ju mundi me i blej produktet që une i kam veshur në për video kur po ju tregoj kur po dal ose kur po porositi diçka. Për ndryshe, ju përshëndes dhe ju përqafoj shumë. Ju lutem më shkruani më shumë në për komenta se sa në mesazhe private, sepse është shumë e vështirë me i pa të gjitha mesazhe që po mi shkruani. Edhe një herë, ju dua shumë. Mirë pafshim!